Përveç të dyja janë këngëtare, para disa viteve ishin edhe kunata, kurse pas disa mosmarrveshje në familje, duke se raporti tyre u zbe. Bëhet fjalë për dy nga emrat më të njohur të shobizit shqiptar, Nora e Strefi dhe Tuna. Javën e kaluar u tha se të dyja janë shumë afër për të përfunduar bashkëpunimin e tyre muzikor, por në fakt ato në rrjetet sociale nuk është se kanë shfaqur ndonjë përkrahje apo afërsi njëra me tjetrën. Madje ato nuk përcjellin njëra tjetrën në Instagram fare. Për më tepër ndiqni materialin në vazhdim. Javën e kaluar u zblua se Nora e Strefi dhe Tuna janë duke finalizuar një bashkëpunim muzikor. Lajm ka të rrequr shumë vëmendje për shkak të historisë ndërlikuar mes dy këngëtareve, të cilat kanë qenë të lidhura me vëllezrit e njohur, Patriz dhe Robert Berisha. Nora dhe Roberti kanë një vajzë së bashku, kurse Patrisi dhe Tuna kanë dy djemë. Të dyja këngëtaret janë përfolur shpesh për relacionin e tyre. Megjithatë, duket se Nora dhe Tuna kanë vendosur të lënë më një anë çdo mosmarrveshje dhe të bashkëpunojnë në një projekt muzikor, pavarësisht dramave që patën si familje dikur. Por, të hysh në profilet e dy këngëtareve në Instagram, vërehet se ato nuk përcjellin njëra tjetrën në këtë rrjet social, edhe pse tashmë thuhet se kënga e tyre është duke u finalizuar. Në të kaluarën, Robert Berisha kishte bërë disa deklarata të forta, duke shprehur mospëlqimin e tij për Tunën. Sidoqoftë, para pak muajve, Roberti në një intervistë foli përsëri për të, duke thënë se "Bo çka dush me burrë tëndi në shtëpinë tënde, por në shtëpinë time me nënën time nuk e shoh kush është, e aty ka qenë një mosmarrveshje." Në raport me nënën time me u sjell keq, me kancer, me krejt ato kimioterapia që i ka pas, me më mërzi dikush nuk ja vlen. Edhe pse këto deklarata kanë bërë buj, Tuna nuk ka reaguar ndonjëherë publikisht për to. A mund të jetë ky bashkëpunimës Norës dhe Tunës një mundësi për të treguar se pavarësisht nga sfidat e kaluara, ato zgjedhin anën profesionale për të dëshmuar se gjërat mes tyre janë në rregull, apo duhet të tyre mund të jetë edhe një përpjekje për të kapur vëmendjen e publikut. Në fund të fundit, çdo bashkëpunim sjell një freski në industrinë muzikore dhe ndihmon në gërshetimin e audiencës.